nuk filloj me vënesën, do thotë gjithmonë i kemi filluar, nuk e kemi filluar asnjë mësim me një tetor. Ne si institucione akademike kemi lirinë tonë, e cila na jepet edhe me ligjin mbi arsimin e lartë, po do të thotë edhe me të gjitha standardet edhe kartën evropiane të hapësirës evropiane të arsimit të lartë. Ne si institucione akademike kemi për obligim që t'i ofrojmë shërbimin konform rregullave të akreditimit, të cilat përcaktohen nga agjencia e akreditimit dhe janë standarde ndërkombëtare. Dhe pavarësisht do të thotë konform asaj ne mund t'i organizojmë programet gjatë përbrenda vitit pa kurfar probleme.